Pëja e madhe janë politikan. Pëja tjetër janë propaganda. E dini ju. Pëja tjetër është policia, po janë kuptimin e policisë shtetit, po gjithë rrugët policeske që ndiqen për të shantazhuar politikan, qytetar, opozitar, sipërmarrës, gazetar. Dëja e vogël janë ca diplomat që kanë braktisur parimet europiane, demokratike, perëndimore, edhe raportojnë sipas shefit tyre, pra sipas shefit Ramës. Po.